masakra tetor, nëndor e vitit 44, u urdhrua direkt nga Beogradi. Urdhri Beogradit u përcuol direkt nga Enver Hoxha, të spastrojmë shtëpin. Ishte urdhri i tij për vrasit serial Beqir Balluku dhe Kristo Themelka e të tjerë. Sot pas 80 vitesh, në pushtet, për dramën e shqiptarve, janë pasardhësit e akteve me trëna kriminale, e vrasve serial që vristin tek dera e shtëpisë, pas një faj, pas një përgjegjësi, intelektual që kishin qëndruar në shtëpi, në Shqipëri, për t'i shërbyer vendit. Pasardhësit atyre, që jo në 44-ën, po dhe në 88-ën, si që është Gjelati Kristaq Rama, firmoste varje në litar të disidentit Avzinela si kundërshtar politik. Masakra e tetor në ndorit e vitit 24 u shoqërua pastaj me akte tjera, masakra të tjera, genocid të vërtet ndaj shqiptarve, vetëm në kampin famëzi të Kuçit, në kampin e përqendrimit famëzi të Kuçit, Enver Hoxha kishte ndryrë edhe 60 intelektual të tjerë që të gjithë të shkolluar në universitetet më të mira të perëndimit. Vazhduan asgjësimet dhe kompletoi në pak vite dekapitimin e elitës kombëtare, e la kombin pa elitën e tij. Mbushi Shqipërinë me burgje, kampe për qëndrimi, më shumë skuadra pushkatimi se skuadra sporti, ekzekutoj për fjalën e lirë mbi 6000 sa shqiptar, dërgji në burgje dhe kampe 10-10 mijë të tjerë, persekutoi mbi 120.000 shqiptar në tërësi. Miq, sot prap ne jemi i vetë i kombë që përjetuam një diktatur të tilë staliniste, përjetuam një diktatur të pashpirë, të pamshirë, por tashmë jo staliniste, tashmë diktatur të bandave, të drogës dhe krimit, diktaturën e Edi Rams. Nderimi më i madh që ne u bëjmë dhe mund të bëjmë